Deklarata e një ditë më parë e sekretarit të përgjithshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim Luar Rama, se nuk përjashtoi mundësia që kryetari i Meta të ishte kandidat i mundshëm për postin e presidentit, është përgënjeshtruar përgjatë së shtunës nga veti Ilir Meta. Në një konferencë për mediat, kryetari i LSI-së është përgjigjur me humor pyetjeve të drejtë për drejta të gazetarëve për çështjen më të debatueshme të këtyre javëve, atë të kandidaturave për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Duke e mirëkuptuar propozimin e zotit Luan Rama, do ta aftoja edhe publikisht, megjithëse unë këtë ja kam bërë edhe privatisht apo shoqërisht më përpara, që të kandidonte për kryetar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, me qënë se ka shprehur dhe disa diferenca për sa i takon drejtimit të kësaj force politike. Kandidimi im i bërë në mënyrë të qartë është ai për kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për i kandidim të mundshëm për postin e presidentit, kemi 30 vjetë përpara për të çmuar gjithë bashku kur do të ishte i moment i përshtatshëm, nëse do duhet përsëri për të kontribuar përsëri në vazhdimin e reformave që do të vinë kohën e duhur. Edhe takimin informal që pati në vilën e tij në Gjirin e Lalzit pak ditë më parë me kreun e opozitës Edi Rama, zoti Meta e komentoi me zbatutave dhe humorit. Ne kam dëgjuar fantazi nga më të ndryshmet lidhur me këtë çështje, e cila është më shumë të thosha e karakterit privat dhe njerëzor dhe jo politik, si pas gjykimit tino dhe parametrave të mi. Është edhe i dyshim natë pëse kjo darkë është nga natën. Po ju dini që darkë natën hajtë se mëgjes hajtë mëgjesit, dhe më thë. Sigur që produkte deti ishin, bëzës detit normale, që ose dhe të kisha unë iftes për darkë në shpinë e ti me kënësi dhe pa mëja, s'ka mas një hezitim, absolutisht. Edhe ju e dini, që ose se keni arruar që unë edhe kursisha iftuar në dasëm, që ova bëqetën në të bukove. Deklaratat e Metës u bën gjatë konferences e përbashkët për shtyp me zëvëndës presidentin e Komisionit e Jashtëm Parlamentar Alberto Filippi, ku nuk mungoj dhe ndonjë keq kuptimi vogël me gjuhën italiane. Për gjatë gjithë fjales së ti, Filippi u drejtua Metës me termin presidente, që e shqipuruar do të ishte kryetar. Okay, grazie. Kemi në Që thonë kryetarin italisht presidente.